Mirë më mashkues të dashur, po fillojmë misionin ton pak pa thënë natën e mirë, pra si që kena lajmëruar që do na që me juve do të jem nga ora 10 e gjys deri gjerma orën 12, unë dhe Valiria do të inkuadrohet ko pas kohë. Apo i vreni që është shumë shpejt. Ka një rekom për shtypjen që ne shqiptarët jemi populli më për gut. Që është gjithë gutme. Në ora 7 për shembull kena me shkum punë, e bojna telefonin, alarmin në 6 e gjys, e ai bën tiririt 6 e gjys, na e shtym edhe 5 minuta. Mas 5 minuta pet bën tiririt tiririt, na e shtym edhe 5 minuta. E qojmë deri 10:07 e tani qojmë tu gut. Ngoj, gutu aj, gutu kë, gutmin semafora. Hinën që të kthe, sa ne na ka kolon, gutmin shaltera tu prit për me marrë nai dokument gjithmonë për gut. Siguraj që ishte ishnal njoni me ker, e kishtë pa një shok të vetin, ishnal me kerja kishtë qëtë gjamin, ka përshkan aj, o, që ka bu e mirë, që ka përshkan, vëllaj përshkan pun, ani hajtë të afrej, jo se jam për gut. Dhe më thona, në kom ish për gut, e kish dilema që kuj me ker nashta vënohet. Qare s'kom pa e tregu një gjarë që kam ka ndodhë. Kesh në qëkërë ka u që thët e Valiria, shu që eme, në qëkërë u kë, në spital, i shka palidhje, edhe dy pacientat shtriqë aty, edhe pe janë ngoj mua betin, bashkë fillova në fillim. Dhe në fillim, wow, ajloani kur delë, kur fillim filmi, bashkë që atëre fillova, edhe për tash kë, për pëjtë këta, personi A, personi B, keni vëmendje, për fillim filmi, unë e jam veç shikus aty. Miqë, që ka u bobre, që ka bova ki, o, tha më ka hongër, tha gjarpni. A gjarpni të hongër? Po të gjarpni më hongër? Ku? Tha të grandi që atë, qyrë të pëqysh ku? Në malë, tha ku të hanë gjarpni tjetër? A, për jo, ani qofë të kalume, qysh boni vakia, qysh ndodhi? Po se di, tha burta, që ashtu qysh kështu ezta, se dalë tha ngaj, tha une për detër në malë. Tha veç, tha, op, më ka fshaj, me nëzijika, tha, po, lume shëqër pështova, ta shëmë të i mordo terapia, dhe me këndër tërbimit, ta shka pe dione, ta shkëpja këthen, dhe me kë, po, ta qysh be miq, tha, të kafshoj gjarëmi, tha, ku i pate syti, po, tha, une syti pata për para, tha, se une kështu këqyr për para, tha, i gjarëmi më kafshoj për mas, e, tha, qëto, tha, të prita, tha, se deshta me ta liu, tha, me qatë mua betin, une ala shikus, jem këto, veç pë Tha, Alibaba me 400 hajduka, tha, ishqun 7 mëngjes, pa e pi kafën, kështë do në malë, tha, dhe du me hecë malit, me magare dhe veç vetë, pa i marë hajdut. Veç vetë ishqë do në me hecë malit, edhe kështë hy për mi gomarë, sa marja e qysh është, edhe ishullë mrapsht. Dhe me thonë, gomarë i krytë për para ne, kë mrapsht, të këshyrë për maskë. Edhe përshkon, kër një kojshi i veti, për dhe të, o, të nga tjeta, Alibaba, u mërtita që apona që i t'i punë, Allah që ka dal dale, ta ka e kem syu, kështu në saba, ta që për dal mali, ta me vëzhgu me këshur që ka ka, që ka s'ka, po ta përse si ullë për para mërpur, me këshur, si kej duje e, që shullën për para, që shë këshurin rrugën, ka përshkojnë, ta për para shë edhe magari, po me këshur që për bëvakia për mas, shë, ja lidhi këtina dhe me këshur shte nuk ke këshur për mas, he he, dal, daj, flas, ka si u shkon menja shqiptarve, oh, Nuk e di, dhe me thonë, a ke di shka me kesh i ke? A patë të tendencën më nashti me kesh? Pse më reka, te akë një... Shumë histori horarë, vla. Te aske një për tragiko me dikura? Jo, s'kom një. A më që shrekalzove, ti dyqysh taman drame, bo, në krejt. Aske komike, anë? Jo, s'ke aspa komike. Po ti thuj kishe ke, kishe. A e patë që shumë gëtë. A përsheni që nuk ja huqa që kur thash gutëmi. A pe që shumë, pa përre hini, të përre, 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 të përre. E ce, shkaj, që unë ngella. Pra shumë na petë unë ndash gutëna, ndash nuk gutëna, që të jam. Pra, sonde, me ju, unë, nga ora 22:30, gjerë më 00. Si zakonisht, musafir special që i kemi, sonde është një perlë. Sonde, pa dyshim që është një perlë. Do t'a ledzoj kështu se si shkruan, kërkoj vëmendje. Është një nga zojat që vitet e fundit ka marrë shumë vëmendje. Shumëher ka tregu histori të jetës për t'u bërë motiv për gratë e tjera, për para se gjithash njihet për suksesin në profesionin e saj. Do t'otë para krejt këtyne që ka i thash, kjo njihet si profesioniste për suksesin në profesionin e saj. Zonja dhe zotri, unë i kësha prezentu kështu.
këqyrë një shoqe që ka karritur nana. Me neve, Shengyl Ismaili. Që ajo është ma e mira. Si të kam. Mirë mbrama. Mirë se kjarë. Mirë se gjej. Ullu një ju lutëm. Jep janë që këshin me fërë. Ja vashë që to se diçka mirë. Pak gjaj për pak krem. Shto? Po po që para atona mirë. Falim derit për prezentimin. Ju lutëm shumë. Interesant shumë studio e bukër. Pola, këna punu. Këna punu dhejnë gjysë natës me ndrim. Herone, her Valiria. Valiria e ka qitë ploqën. Unë e veç shkallë Idis. Do më thonë, unë jëmë këto pak pa thonë natën e mira, po. Pak pa thonë natën e mira. Folim edhe natën e mira dhe... Ju jeni në mirë mbrëma, pak pa thonë natën e mirë. Shengyl, si e? Shumë mirë, faleminderit. Qaj ki punët me halle, me derte, me... Po qërës... Me krejt ka pak. S'lojnë, ta mam dishka rato është del një halë. Ta man a i halit merë për para, vjen dishka e mirë. Jeta është qështo, me batica dhe me zbatica, me halle dhe me të mira. Që ajo e bën jetën interesante. A halli kështu, se unë më falë, unë e keqë... Jo, jo, s'ka familja, njerë këmë të furë për të halat njëna. Unë e keqë këto, unë e menova që halat... Kështu që kjo e bën jetën interesante, ku ka batica dhe zbatica. O, jetën interesante, e bën shumë gjona, shumë gjona. Po tash barët që a quajmë interesante? Po, që... Përshambull me pyth profesori, Shengyl, që ka quajmë interesante? Cila kështë e me qenë përgjigja? Që a quajmë interesante për mu, gjithë shka që nuk është të zakonçme. Êshtë interesant. Pri të shkruj qëta se duna se qëta se... E marrë mes, ta përkujtoj ka fundë. A po, a? Shengyl, mirë mama, falimderit që gjithë e kohën të jesh prezente në emisionin tonë. Po vilojmë kështu pytje të rëndëm ta. Na të rego, që ka po bënë Shengyli këto kohë? Kove të fundit i kom zirë vetës punë, përveç profesionit, kom deviju pak për profesionit edhe kom fillu mu marë. Në të mirë apo në të keqë? Në të mirë, në të mirë. Po mendoj, ja kom shtu profesionit edhe një punë tjetër. Në më thonë, unë një fina që zakonisht gjithmonë kom një marë veç me aktrim. Kove të fundit e kom hapë një butikë temin, do më thonë e kom realizu një andër të ka mëqme, që në kom punu kogja shumë për me mbri këtu ku jam sëtë. Kështë që poj, kom dzirë vetës punë. E pse e ke pas andër me hapë butika? Kom pas andër me pas fillimisht diqka temë. Diqka? Jo, jo, bashkë diqka që atoj hajtë, po me mbri diqka vetë, me pas mundësi, me forcat e mija, pandimën e kërkujt, me hapë diqka... Njërë vetanake, me hapë diqka për vetën temë. Po sa për ki kohë me umarë me vetën tone? Po në njëtën kohë, përderisa mirëna me butike dhe mirëna me profesionë, në njëtën kohë mirëna dhe me vetën temë, sepse që ato e përbajnë Shengylin. Shumë profesioni, pak butiku, edhe unë jam e përmbushën si Shengyl. E qysh për reagojnë njerëzit kur për kuptojnë që e butiku? A dojnë mas pare, se me siguri je butik me butika, nuk je dikon... Jo, jo, butik veç butik. A dikon pak ma qëk? Po, jom në lagjën pejton, që për para ka që një prej lagjëve matë mirat Prishtinës të ato edin. Ta është nuk është që e ka, ndoshta që atë namin që e ka pas, kur kom qenë unë e fmi. Po është një butik që thuët në mes të kur shkafi. Ska butika tjerë, ka hamburgera, ka qebapa, edhe është butiku jem. Një dëner, një hamburger, edhe një butik. Po, ka njerë, unë të thomë që nuk është e rëndësishme ku e ke dyqanin, pavarësisht falloj dyqanin, sa është rëndësishme që ka ke mrenda. Edhe unë e menoj që butikove që ka fillu mi marë kom të veta, njerës vesh me e kuptu që ka ka mrenda atyre katër mureve, edhe është një diqka shumë e re për mu, se unë kur njëtën të nuk jo marë me biznes. Shumë e re për ju, po edhe për publikun, edhe për njerëzit që... Po, pa e ke... E që ta me të pyt, qësh për reagoj njerëzit kur... A jeni ju në butik, apo në... Po, une e kom edhe punëtorën e cila punon aty, po ri, kur kom ko, pa tjetër që bile një 4-5 orë në dite, pa tjetër që ri aty... 4-5 orë dite, aty jetë gjithë qësh? Minimum, jam 4-5 orë, mës me pas që atit punë tjera, unë jam të në ditën aty, dheri në 8 më brami. Adin qysh, ka prej tyne që nuk e din që është e jemi hala, dhe kur hinë në këshyrin si s'dina jom të punua që... Që thonjë ma more fjallën prej goje... Ka prej tyne që thonjë, si kemi kalu ka vitrina, kemi thonjë që kjo diçka ka të bëjmë me Shengylin. Qysh pare apo njerëzit, kur përshojnë... Po, interesant ju vjen... Kur pojnë... Po jo, këta adin që në kalu me oqë një butik interesant hitë këshyri, mirë dita, mirë dita, kur... Po, ka si që zblejnë, tani veç hynë me bo fotografi. E pëse speqet pre me shkrua aty fotografia 5 euro. A mu fotografu 5 euro. Adin qyshu në kom qef u marrë me njerës shumë edhe nuk pritoj.
nuk pritoj, po ne edhe teshat është një sen që unë gjithmonë e kom dashtë, edhe gjithmonë kom pas qef edhe andër me pru diçka pak më ndryshe në Prishtinë se sa uniformat që zakonisht jemi mësu me i pas. Edhe unë menoj që kom pru diçka ndryshe, edhe përshë ato nuk pritoj se cilin sen me marë dhe mënyrë të detajume me spjegu se qysh veshët, qysh me qka kombinohet, sepse se cilin teshe kom zgjedh me dashnin matë madhe. Sepse shumë mund edhe shumë djerë s'kom derë për me mbri aty. Më falë, se ndërpa, a ki e qije kështu me ngjyrat e teshat, me mja ndresh njërë? Qo ko, majko! Qësh po doke që jo më veshë sonte? Qësh po doke që si një ëllë që shumë dritë? Falim derit, po të nguci. Po për se spritoj, tash varsisht tash vishë kom fillu ma te për me i njoft se unë jam vetë famër, po unë e di qka duon, po nuk e di qka duon famëra tjera. Po sa më shumë që po kom pun, me femra për e kuptoj, pi kuptoj ma shumë karakteret e femrave, që janë shumë të lojlojshme. Dhe veç po muj kom mbri në atë fazën ku muj me ditë si ty në nderë, se për çka ka nevoj. Dhe kjo është një mirë. Po, a ke kuptu në nëjësën kove të fundit? Jemi kogjat po komplikume. Se në slashish me përfundu se përdi ku për gjuhë. Jemi të komplikume, por unë e mërë që kjo në banë ma të veçantë. Ju gjithmonë jemi të leta me u menagju, po kjo është natyra e një femës. Tash me shkuj kanë diqka tjetër që na e kemi si femra shumë shtirë menagjushme, sa i përket mashkullit, po dhe femrat i kanë pjesë të veta që i kanë problemi menagju. Shëngëll, apo më tregon qësh po arin me balancu jetën profesionale, preja saj private? E shtirë, jetë private më në tonë që më kam jetë shumë pak. A po, a pak e e qa? Pa i po, se... Je shumë e angazhume va të rekove të fundit, pra? Qa jo, problemi është se unë edhe kure kom që atë kohën e lirë, dhe me thonë unë e kom në gjezin që a kushtoj vetës shumë. Unë nëse kom e dalë në punë ora 10, po e zamë, unë që ona në 7 ose 6. Kur the më gjezin, më gjezin që e hajna? Jo, më gjezin që e hajna, më gjezin kështu mi hapë sytë, që ona ba e giherët. Se të e di që ditën zakonisht e kom shumë të ngarkuem, ma ndikom qef pak mi kushtu kohë vetës, mi mledhë domena, di që të shpërndane, që të ngani mledhë njëatje. Shkepën fonderat. E unë e shumë shumë heret më nxëz, e pi kafën turke në shpe. A kafe turke preferon, a? Qashtu e qeli më nxëzin, që thonë me kafe turke. Pasaj filloj me espresso, a? Edhe pasaj filloj me një Amerikane, edhe snallën. Shumë Amerikane, a? Edhe shumë Amerikane snallën. Juna edhe unë e me përqa. Kujlus, a e mirë. Qëte? Qësh kini fol, qa bune, a e mirë, qësh jeni, qështë e mirë. Se që kjo me men, kur ke, dhe më thonë, më nëziti. A të nëziti me ju mrena. E nga të moja? Më nësha me gjithë, dishka se prit që po vjen, prit që po vjen. Edita që të met, të bi mrena. Qatë i kom munges, qatë i kom munges, qatë i dy një. Kështë që është koha e paradites, kur unë nja kushtoj kështu vetës. Një orë gjysë, dy minuta me vetën, e mani fillon dita. Edhe zdi kur kryot. Zgjohem heret në mëngjes? Zgjohem heret në mëngjes me këngën e... Po, zgjohem heret në mëngjes. E pika fën turke, kalojnë në Amerikane, dhe pasaj butikë. E dhe këllojnë në Brazilianë dhe përfëndon. Tani tu pa tu bo. Po, une me pushu gjatë, sigurisht përse jam shumë kom kështu energji, jam hiperaktive dhe ka njere pushimi gjatë mu më bondam. Nuk e një vetën mirë kur shumë gjatë në bjenë me nejtë. Lodhësh kur pushon, ha? Po, se ndoshta pse ritmi e më shumë ka kohë që është shumë kështu i shpejtë, ma një kur më bjenë i kom duke që si më meronë depresion, si diqka s'oshtë në regullë me mu se jom të nejtë. Qështë e mëson njeri vetën? Po, supozoj me mësu vetën shumë gjatë me nejtë mrenda, me nejtë shpejtë, mësë për kur gjo. Nështë adhe mësona, qështu se di, po, unë e kom një tjetër. Ju jeni aktore, Shëngëll. Po, kush na? Juve. Kush na? Unë edhe kush? Jo. Edhe pra në dyja! Që thëtë babi jam, ju jeni kalabalak. Babiot. Babi pesforit për ndryshë është profesori jam. Edhe për qka do, kush do që jom unë sot? Po flasë në aspektin si aktore. Qka do që kom ri unë sot? Me rita ti ka Luan Daka. Ato e thëmë shumë shpesh, po që e përmende, edhe unë s'moj më ndepa e vazhdu që ta. Disciplina, njërën e aktrimit, njërën e qëndrimit, njërën e muhabit.
është një profesor shumë i rrallë. Nuk e takojmë shpesh. Kështu që kushdo që jam sot, është ekskluzivisht merit e babit tonë. Vazhdo. Në sport dhe Vivian Kast me lypin do ardhë në pitje, po që apë lypi jo nëse... Faleminderit shumë për këto fjallë. E të mbalevoj faleminderit se nuk dhash kompliment, une vetëm e thash një të vërtet. Një të vërtet. Se përshë që e emocionu besfort, dhe më e rapa që përshë një besfort të emocionuar, ka të shumë. Jo, në shumë kënacirë matë madhën, ku flasë për profesorin të emë. Po jo, se mu ma... Kënacirë matë madhën. Mu shumë kosh ma lafdëm, babën, këtë rase po shprejna kështu, po është një prej figurave pikante, që si kur Shëngyli me të lafdu, nuk është që t'ka lafdu gjithë kosh. Kur Shëngyli nuk është gjithë kosh. Shëngyli na e njojmë, na e dim qëfar artiste e mrekulushme është, qëfar shoqe e mirë është, qëfar kolege e përthekume, kisha me qujtë. Oshtë u kuqë, pësë fatë. Te pi pa kuqë. Jo, si këto e këmë thonë një milion herë, unë e këmë punu, na këna punu me Shëngylin, e sidomës me vite radiodrama na këna pasë. Këna pasë emisionin tonë, sot në 3-4 vjetë minimum. Ndo është adhe ma shumë, po. Në është adhe ma shumë, radiodrama, këna pasë, këna punu bashkë me Shëngylin. E falinderit, prapre. Kesh kur gjo, kënaci. Po, e kanëmi ma temë, falinderit. Shto, adhe më thonë. Kënacia im, kënacia. Gjithë situatë të këmë shtu, apo? Po, kënacia i fe imja. E Shëngyl për aktor, kur kem. Po. Së u emocionova, pak, ma si nga. Qa po kujtoni më rionë për televizione, vequne e këto mu emocionua? Po, që shpët dohet? Gjithë shka më dohet, a, mërën ma në fund dita, unë mi emocionu, moderator. Nuk është një pa për skurët, asë më në zupit. Jo, unë e din që shë ju thëmë, kur shkoj në emisione që më thirin, thëmë sa kolla e keni uve që keni pregatit pytjen, e shkruni aty, sa është vështir të jesh një këngëtar? Edhe pështet është edhe hajtë bojron, jetë jetë të për jo, jo, ashtu nuk shtanë, ashtu nuk shtanë, duhet me debatu. Jo, unë menoj që shdoj emision duhet me qenë bashkë bisedim. Me diskutu, me debatu, me folti, me folione, normal meren, jo me i pare, që thëmë prej kornerit. Po kur kem të aktor, deshta me ty, a kemi ne aktor, aktore ose aktor të mirë në Kosovë? Jo, a kemi të mirë, unë e kom shumë problem. Me numru, një numru të këqit. Apo? Unë menoj që Kosova, nëse ka diqka me bëllë, ka aktore dhe aktore, që pa i flasin përgjësi aktor të mirë. Unë menoj që si cilin aktor, kosovar, me që në cilin do shtet, ku kinematografia ose teatri është shumë i zhvillum, unë menoj që kemi me zbardhë fëtyre. Jashtë zakonisht kemi shumë aktor të mirë. Do më thonë me ndonjë... Të rritë, këta... Të rritë që janë shumë të rritë edhe nuk i njofë shumë. Edhe nuk pe i njofim, po. Nuk i njofë shumë, po më përgjësi unë më me thonë që jemi shumë atë mirë se në Macedoni, jemi shumë atë mirë se në Shqipëri, po se po. Balkanit ja kalojmë gjithë qysha? Me Balkanin që aty dikon jemi, po. Nëse jo pak më najtë. E kemi të shumë? Shumë ka aktorët mirë. Fatkecisht që s'ka prodhimtari, sa ka aktorët mirë. Do me thonë, ju me ndoni që me industrit, filmit ose teatrit... E përta që se him të filmat e mirë, unë e mëj munal, aty ka mu abete, po që se flasim për aktor, unë mëne që jeshtë zakonisht shumë kemi aktorët mirë. Po a vlerëson aktorët të na si duhet? Jo, naturisht jo, absolutisht jo. Jo, a? Absolutisht nuk vlerësot një aktorë. Do me thonë që se ti mu më kara me shfaqe, me uthu, jeshtë zakonin shumë, edhe me shfaqe, edhe me filma, po si do mos me shfaqe. Edhe ti mi thonë dikujt, jam aktore e punësu me aktore teatrit komptar, do me thonë ata levizin pak. Apo? Absolutisht. Po, levizin se drejtohen për me bashkë bisedu me ty. Për derisa ti këtu në Kosovë, thu dikujt jam e punësu me teatrit komptar, më zbaj gare, që keni rogat, edhe vazhdo në tutin. Hajt në i sen, a? Apo anë ma shumë bërë ka... Po, kështë të hamburger. Kështë të serial që sëmë apo koptar? Ne se Shëngyl pak për më lëndove, po... Jo s'ka lidi, hajt si e Musafer. E komdorën e ronë, seriosisht. Sta shumë shtë ndjega, shtë... Edhe të nanë që se nuk je pjesë e televizionit në përgjësi, shumë pak vlerësot ajo anë artistike. Sonë menoj me ndoj që me bo një karakter në serial sigurisht që nuk është lehtë. Asë një personaj nuk është i lehtë. Nda është qoftë film, nda është qoftë serial, po seriali është mës lehtë. Filmi... Prej këtyne zoshme. Prej këtyne zoshme, sepse që po fillojnë pitatrit, gjithë shka është drejtë për drejtë. Ska cut. Je smut. Je me probleme. Po, unë e kom lujtë edhe mas dyave që m'ka vdek babi. Në me thonë edhe kom lujtë komedi edhe është dashmi po njerës me qeshe mu zemra m'ka kajtë.
zamra e shpirti komplet mrena. Do me thonë, për që ta teatri është diçka që nuk krasot me filmin, me serialin, me emisionet, me çka do tjetër. Kreti boj ka pak, po teatri është më i vështiri. E teatri më së pakti vlerësohet, vlerësohet e na dhe qmohet. Do thonë, ti ki një muj, ju e deni vetë, jeni aktor, një muj e gjysë prova dhe qajo që është ti ki medalje dhe kemi lujt live para 300, 500, varsisht ku je. 600 të të Shengyl, kur the kombo krejt plot, senëm, ti, jo, pra, po e korrigjoj vetëm. Ke të regu në disa herë që të kom një edhe disa intervista në veçanti të Besim Dina, të kom porcjell me vëmendje, me babin bashkë. Për jetën tone personale, ke të regu disa ramje, jo qushir du, qushir, po si zonjeri. Batica dhe zbatica. A menon, a je paragjuku prej publikut, ose a ke pas nëj... Po normal. Po normal, qërës, na jetojmë në një vend vogël, edhe jetojmë në një vend që s'ka vend që nuk ka edhe në midis New Yorku t'i kita shëthame. Dhe me thonë, po vendi jonë është pak ma i vogël, komuniteti artistik edhe ma i vogël, edhe naturisht që gjithë shkar na jemi, ju vetë e dini që artistat përgjësis ka lidhja, këngtara, aktora, qka do që je ma shumë në vëmendje në sy të publiku se sa njerës të tjeshtë. Edhe sigurisht që jam paragjuku, unë e vazhdojmë u paragjuku sot e kësaj dite, po tash e ma ndryshe këtë qështje. Tu paragjuku, a dini me nga të regu, cili ka qenë paragjukimi ma i madhë që e keni pas? Nëse të kujtohet. Tararadam. Vështi klasifikoj se ka pas shumë. Qirë fonderat është për momentin. A e bojnë një pa ullë? Shengyli për shambull një priseneve që për mu u kone e rëndë. Ka shumë, po një prej, po dhe se kjo e këqyrë vetë mbetën edhe se ka një përfmi, për shambull. E ke një ti që ta me veshtu që e kanë thonë të kush? Tash që e kom ha butikon për shambull, hajtë se edimna që kësoja ka qelë tjetër kush. Edimna kushin. Hajtë se edimna që kësoja ka qelë tjetër kush. Dhe me tash ti ndalësh me ndonë. E ke një edhe këta? Po. Edhe ndalësh me ndonë edhe thukë që 5-6 vjetës kom shku pushem. Për me punu. Edhe se kom dhonë vetit asë një ditë luks. Kështu adhemi shtrikom të plash që i shtrim gjinja. Për me mbri që atë për me mbri pikrisht vetë. Edhe një që është në diçka, po tash e marë ndryshe sëndet. Tash në qëpëse nuk flitët për mu, në thëmë definitivisht diçka së në regullë dhe nuk jam enë. A me ndën Shengyl që paragjikohen vetëm gratë, apo edhe burat? Jo, përse dhe për meshkujnë e një plot femra, që për shambull e japin një mendim për një meshkull, në mashkull që atje, unë thëmë a e njef. Thot, jo bre, po diçka atin kom një, po a e njef ti? Jo se një, do me thënë nuk është e bojnë. Po paska një mëre? Po jo dhe në përgjësit si njerëzime i paraqykus. Kure përmende pjesën e butiku, do me thënë zakonisht e di që për... E përmë është kjo ma e theksume, këtë pjesën financiare, se që për shumë njerëz është e pa mundo një femër në anëve të ushqyse, sidomos, me mbri diçka vetë, mëre asë pandihmën e bankës. Edhe në të podë edhe ju duko si diçka dhe me ufo, jo nuk është ufo, veq i gra punan. Nuk nalësh, i len lukset anësh edhe s'ka sen në këtë jetë që nuk mbrijet me punë. E kur the 5-6 vjetë a mu të ka the s'kom qeni pushim? Paj po, që se qut pushim një ditë dy me shku, unë se qut i pushim. S'kesha me shku. S'kom qeni, po. Po une e rëndësishme është që une e kom bri qëlimin temë. E kom bri me realizu një andër temën. Qaj është sa 1 000 000 pushime në Karaive. E vitin tjetër Shengyl ka me shkun pëshem, ka më knaq. Butikon për me shkoj e mas 3 vjetë dhe ka fiqin. E pse butiku vetë për femna e ki butiku në? Po, kjo është tash vetëm për femna. Kur po e ha për me shkoj që të vijet dhe në? Vesht një herë qona në kopi që sojnë a pra atona. Ti shes njerë të jesha që femnave? Ti shes do sesha. Unë i qërë, unë e kom jetën që ashtu, unë gjithmon i bënoj vetës qëllime. Pun? Qëllime, synim. Edhe kur një andër e emja, unë nuk i kam andrat shumë të mdoja. I kam andrat tash të pedi, për dikon jënë të vogla, për dikon të mdoja, për bujën të aman. Po në gjithmonë jetoj me një andër, po jetoj me qëtë loj andër që për mu është e realizushme. Edhe në momentin që unë e realizoj një andër, pushoj, edhe filloj me mendu të radhës. Se qashtu funksionoj si Shengyl, qashtu e kom natyrën, jëmë
kom kështu bajegi energjie dhe kom qef që ato me, me shfrytzu energjin tem për sanat të ndryshme, për sanat mira. Po, shengel me t'pyt diçka pak ma kështu, pak ma të rërëllon, si dram që më tha parët valide. Hajde, hajde, po, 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 A e shgënyu nere totalisht në jetë? Po s'ka njeri që s'u shgënyu, po sigurisht që jam shgënyu. Pa tjetër që jam shgënyu. Jam shgënyu për njerëzve. Po, shumë. Për njerëzve po, po mendon për i rrethit, për i shëqnis? Aty tani hinë shumë. Hinë shumë. Tyre duhet një jetë me të ndodhë diçka. Këta jo mbinë definitivisht. Për me e kuptu kende ki afer. Edhe kende ke mendu që e ki Shoqënia në fakt absolutisht nuk e ke pas. Po ti ke qenë okay, edhe mandje edhe personi afër teje është sill shumë okay. Po kur ti ke pas nevojë, veç nuk veç u zhduk. E unë mendoj që s'ka njerin këtë botë se ka përjetuar një herë në jetë një dëshpërim të tillë. Edhe natyrisht që unë kam qenë një prej aty në njerëzve që kam përjetuar dëshpërim kur kam bërë në një periudhë kohë kështu si vet. Vet natyrisht asnjëherë tu mos e anashkalu familjen tëm, Pa tjetër që shtonë gjithmonë, gjithdo rast i kam afer, edhe unë mundona mi unajtë afer që atësa unë kam mundësi edhe ta katë. Po s'ka njerë që nuk është dëshpërë. Krejtë dëshpërëme, ka njerë, pa jo është më ndihë një, një shkollë, unë ato mas një kohë, mas që jom qëtësu, e kom kuptu që edhe kom thonë vetës po shumë mirë që të kanë duhet, sepse ti ndryshe nuk me rrash. Ti personat ti ndryshe nuk kuptan, që njerës nuk janë krejtë si kur ti. Që njerëz dalojnë edhe Zoti na ka bërë krejtëve të ndryshëm. Edhe atëherë unë ato e kam marrë si një shkollë dhe e kam përdorë për të ardhmën tem që mos me leju veten në herë më njëtë. Jo me unë un varë është fjallë shumë e madhe, po së pomi me gjithë një, një zavendësi, me unë pështet në dikend. Edhe për që ta gjithë prej asaj kohë unë i kam marrë forësa të qysh një farforme krejtë të ndorë në tem edhe nuk, nuk lejoj me unë varë prej kërkujt. Po, Shingyl, a ka pas në ishtë gënjem që je dorzu, nuk ke mujt me te i kalu? po, po, no, normal, po, po, është perioda para, para një kohë, po, po. Ka zgjatë, ko gjakë, shto një 7-8 muaj, 9 muaj të mira. Po mandi, kur jom qu si kom, depresive. Jom qu ma e forë se asë një herë njëtë. Po më pëtëm demon, thash ma herë që e kom lypë që ato. Se është dashme më dohtë që është të përune me kuptu që si jemi krejt njëjtë. Po mirë, me përjetu mësimin, që është mirë, që është shumë mirë, ta Valira, që ka të kam su që ajo shëngjë? Kam su që nuk du shumë më pështet në njerës, sepse Nuk duhesh. Unë jam natyrë që ashtu që për shembull kur ka dikush nevojë për mua, unë jam gjendje këtë me rrotullu ose me lëon shumë sa ne për veti keq, për me qenë unë çatu. Unë kur një jetë nuk e thaj fjalën për shembull. Fjalën e dhan nuk e shkeli ku me di çamë vën. Pes. Kur një jetë. Veç ku me di çamë ndodh. Se di, s'di jam ka ndodhur në herë një. E mani unë një më balafaqu me që si sene tjera të qënë të kundër të atë mjetë, naturisht që njeri ju dëshpërgot, po kjo është një mësim më ndej që ti asë njerëz më në e pas besimin 100% në dikend. Po gjithë më ndush me pas, une jam qasi natyre që ti mu me më thonë që apë di une, ku me di qka une të besoj, sepse nësë me me besu që njeri ju mundet me rej dherin që atë pikë. Edhe une të besoj, thamë po, a? Më falë, a me ndonë, se edhe unë jam tip qështu pak, a me ndonë që është problemi të na, a me ndonë që jemi naivë në këtë aspekt? Jo, s'ka bëj këmë me naivitet, ka bëjmë natyrën e njeri jo. A është të lashja të na? Po përshë ato njeri unë gjithë më duhet me pas një, se di ku të lashja, ata kanë të lashja pëse rajnë, na kemi të lashja pëse besojmë. Se cili me ndërë që ka mirë me dhejnë. A është mundje ty në pëse rajnë, apo është... Ajo sa ajo është qasi tipi. Na duhet, po supozoj që na duhet me qenë që ata që i marim senet. I pitin i milion që i kebo besar që ta. Qysh? Që i marim senet pak mam. Duhet i marë senet jetë pak ma rezervë. Mi mështini me mëndu. A ka kalion pak kafoni se maru? Po, po, hajde, hajde, vla, hajde, vla, hajde, se shumë. Shengjë. Serioza po besida. Shengjë, qëre. Së kanë fund këto tema. Na për një me kena punu një kod gjatë, jena angazhu disa projekte bashkë. Ki gogja bagaje, gogja jetë, gogja mësim.
për shembull, të kishe shumë me kthy kohën mas. Cila kishe me qenë këshilla që kishe me ja jap vetës? Tararadam. A pyetje interesante këto s'ma ka bërë kush alo. A po she? Çe gjeti po skuqi, bravo. Se kisha lëm veten murxull çash për shemb. Psa am mendon çertu. Kisha vetës o mos u torzo mos urzo se gjithçka kam u bë mirë. Me që kisha këshillu veten që është një fjalë që thuhet çdo çudi kalon mas 30 ditëve. E unë veç i kisha thonë vetës qyre, kur të vjen të qaj momente, sepse kime ardhë, mos e haro që çdo çudi zgjatë 30 ditë, edhe kalon. Ndodhë dhe që ka të jetë mbës fërë të flanë dhe i dilën ku që u edhe kalon. Dhe që të këshillu e kësha ajo vetës, nuk i kësha leju vetën me urdu. Po më ne me urdu, çdo rëdzim është shkollën vete, po ta një varës arzohësh. Se kësha leju vetën me urdu shumë. E veç që të këshillu e kësha. Kësha thonë që pëse bot mirë shëngyllë, që fillim duket pak. Shëngyllë, a ki dikon, dikon dikund, a e ki dikon për shambull që ju kështë falenderu shumë një? O, shumë kom njerës dhe që kështë falenderu. Për shambull? Shumë ju kështë falenderu për shambull motrave të mija, jarës akone shumë mamit. Jarës akone shumë Venerës, motrës madhe, anisës, lumit, djallit madhe. Po pse the lumi se deshta me dalë të lumi, ma prej të fjallë. Ti pyte burru në të përqeqa. Po prejtë. Po që ti deshta me dalë të... Ma tha lumin, deshta... E pse lumin specifikisht? Se lumin e kom pas shumë gatë në shumë momente, kur unë kom pas nevoj. Po... E kom pas përkrahësin matë madhe. Po, a e shë vetëm të... Te lumi? Lumi është një farë miksi, e ka temperamentin tem, është një farë miksi mes me e dhe babi ti. Ka të rëshëgu për i dyve ka pak. Po, në sytë e lumit shumë shpesh e shonë një pjesë të karakterit tem, që unë kësha pas qefa i mësë me pas. Cila është? Cila? Po, për shembol, është ndishëm. Sikur jo. Po, është bajegi ndishëm, bajegi falë, është mirë me falë se është virtytë. Unë mendoj që njerëzit që flasin, që falin, jo njerëz me virtyte. Po tani edhe falja du të me pas kufinin e vetë, sa falje dhe kende falje, jo krejt e meritojnë falje. Sa falje, ja kështë ku besurët. Kure the lumin se ka marrë, ka trashëgu edhe prej babit, edhe prej nanës, për shembol, prej babisve, ka trashëgu se është muzikant, gitarist, basist, e lumi e kom pa që lunë në gitarë. Po, lumi është edhe të fanë gjitë. Prej juve ka trashëgu interpretimin, që ka ka i dvetën, a ka na i zanë që në të botë një treshe. Po mërë karakterin e ka dvetën. E ka një karakter, një mix. Më pëlqen për shumëll vendosë shumëria që e ka lumi. Une për shumëll ka njerë se kam edhe ka njerë... Sa vje që u bo lumi? Lumi tash është një steni. Bo. E ka një farë vendosë shumëria dhe më pëlqen që kur thot po, mbetet po. Edhe kur thot jo, mbetet jo. Nuk e luna? Lumi shumë i vogël e ka kap vetën në ndorë. Edhe shumë i vogël ka fillu mi marë vendimet. Ndoshta kretë kjo u lidhë pëse shumë i vogël ka u thu. Edhe ka pa botën, e ka pa pjesën ma të bukur të aktrimit, të kinematografisë. Ka pa të pion e kuqë edhe shumë sene, qaja unë menej që kanë diku shumë karakterin e lumit. Edhe kur është këty lumi prej atje, ka qenë 13 vjeqë, unë e kom blonë shumë sene, a i mi bo vetë. Prej nga kur o prej LA, prej të pion të kuqë, Oscarit. Kur ka qenë filmi Shoki nominum. Edhe kur është këty lumi prej atje, në gjdo intervjizë që e ka pasë, a i ka shku vetë, i kom thonë që janë. Ka shku vetë? Po, i kom thonë qëto është këtë vë janë, qëto është të këja, qëto është klani. Këtja kom të regu. Ta shkom vetë, nana nuk bjerë me ty më ullin dhe thonë, fali shto, fali shto, edhe fali shto. Ti e karakterën veti, unë s'kom qenë të pionë i kusë, ti ke qenë. Ti e aj që ki që ka të regonë, unë mu i veç me të regu që ta shkam ki të regu ti. Edhe që shumë i vogël kërka qenë, unë ja kom shu senet mi marë aj vetë ndorë, që aj me dit vetë me u gjindë, sepse nana nuk ka me qenë gjithmonë, edhe lumi i dut me kriju karakterin e vetë, edhe që shumë i ri e ka kriju karakterin e vetë, edhe ka marë vetën për pare. A i merë lakmi ishë ngellë dhe shka finis lumit, që ti nuk i ke pas, dhe më nërë? Finis lumit që unë nuk e kom pas. Po sigurisht që lumi është rritë në një kohë tjetër.
Unë jam rrit në një kohë për shemb kur dy prind mi kanë qitë prej punave dhe kemi pas kushtet shumë të këqija. Më kujtohet kur e kemi mbush për shemb frizin me bukë. Sepse ka ra buka në lirim edhe mami pa të shku edhe pa të mbush frizin, që me pas pa ku bukë që ka me hangër. E maj men qatë periur, ka qenë shumë eronë, e maj men kure ka hekë frigoriferin për shtekirit, s'pa ku që s'ka pas kur gjohë në frigorifer, s'pa ku mës me hargju rrëmë. Po. Qajo periur do konë shumë e fështirë në familjen tonë, kur dy prind me të në papunan, qatë kohën e... Kua e mbi e krisës që kemi shumë që po, një shumicë e madhe. E lumi që ta se ka përjetu, edhe unë jam shumë e lumë të nuk përthom që ka përjetu kushte shumë të nalta, sepse edhe na si familje në atë kohë, sigurisht që i kena pas baticat edhe zbaticat tona. Po lumin e, jo bësh lumin, po edhe lumin edhe landin, se u ndalëm të lumi, unë e kam edhe landin, i ka 12 vjetë. Tërë ku shkën të shpia të apën. I kom su, i kom rrit me sene shumë tjeshta. I kom rrit që kur kanë qenë fmi, kur kanë hynë market, kanë dash me marrë dy sene, unë kom të një, dush me zgjellë cila po të hatë më shumë. Edhe dush me marrë veç një, am ka dhimë zemra, o te për shumë. Po, kom dasht me mësu që jeta nuk është luks, është që nana derdë ndjerës edhe baba, për me siguru që ato që te eki në tavolinë. Edhe dush me respektu parën që e fiton prindi. Edhe ata gjithmonë si fmi që ashtu e mësu, më dhe me marrë një send, edhe sa që kur jo në rritë pak, dhe e kom di që jo në vedisu, ta është problem, mi thonë merë një që ka doni, kur i kom thonë merë një, ka thonë jo, nana, një duhet me marrë një që më shpe. Që që fmi ti kom rritë me send e shumë tjeshtë, ta sepse jetë ta duhet me qenë shumë e tjeshtë. Mirë, Shengëllë, kështu, ta është lumi në kohë shumë tre, u bo i famshëm, u bo ëllë. Edhe, që shka qenë reagimi jëtë kur ke një prej një, nana e lumit. Po, isha mësu me qenë e kunder ta, dhe më të qenë një falë, unë e por, no? Tu menu që përdojnë me mu me po fotografi, apë mamon, apë në hatin, apë në apon mu dhe lumit një fotografi. E që shë është që kjo ndjesi, janë dhe në tre mu? Po, qëra, se cili prend... Se nuk e ka këta gjithë kosh je veçanë. Se cili prend, kur fmi u te kalon, ti e ke arritë qëllimi si prend. Momentin që fmi u jem, unë te kalon, unë e kom kry misionin të jem si Shengëllë. Po me, misioni jem si nanë nuk përfundon kur, derin frymën e fundit. Po, momentin që ajmë ka te kalu, unë jam shumë okej. Unë rri shumë rahat, sepse fmi u jem është një hap para me. Dhe që aty është faktikisht esenca e se cilit prend. Që aty është lumëturia e se cilit prend. Që fmi u me hecë ma tutje. Jo që aty ku aprindi, po me hecë një hap tutje. Edhe natyrisht që ajo për mu ka qenë ndjesi shumë e mirë që lumi krejtë vetë e kam rri. Nana nuk e ka qenë audicion, lumi vetë ka apliku, se i ka pas 12 vjetë. Ka thonë putu me shkun që të audicion, se e kom pa në Facebook që ka audicion, kom thonë, okej, veç më sara që mundën me qenë 300-400 fmi, edhe ty mundën mësme të pranu. Mësë të dëshpra? Po, pregatito, e ka thonë okej, edhe ka qenë audicionin Dodonë, kur se aroj, edhe unë i kom quderi të Dodonë, edhe i kom thonë, më si kalëzo kërkuj që e djallem, sepse lumi, unë e kom bjemri një smajli, lumi e ka veseli. Kërkush zguzon me di që ti e djallem. Asë nuk shtu me lumi shumë pak në përngjanë mu. Pse? Pse s'kom pas qef lumi me fitu në kratë temin, kom pas qef lumi me fitu në kratë vetin. Nëse veç, kom nej për lumi ka qenë filmi i parë, audicion i parë njëtë, 12 veqarë. Edhe kom pas qef që se fiton e fiton vetë, e hup vetë. Edhe unë kërkujt më si kalëzo që e djallem. Ti kim bjemër tjetër, dhe në rrenda, kryja audicionin. Kur të kryot audicionin, kejtë gjithë shka përfundon, atër s'ka rëndësi. Edhe mani, mas një kohë, më kanë tira, është djali, jo të është lumi, a, kena një pe, jo, e kom thonë, po. Se kom pasë qef, a i mu një krenar me vetën, jo mu një krenar me nanën. Apo kuptan, a i me qenë krenar me vetën e vetë. Unë që ashtu i risë fmit që ata mi bo senet vetë, që ata me qenë krenar për vetën e vetë. Se shumë shpesh unë i shodhe në Facebook që prind se unë ndina krenare me djallin, jo, e rëndësishmë është djallin mu një krenare me vetën, ose qika. Momentin që unë ndina krenare me vetën tem, unë që atër jam e përmbushën. Jo nëse kjertë një në krenare për mu. E rëndësishmë është njetë mu një krenare ti me vetën, ti që ka ke bo. Ti që ka ke mri vetë me forcën tone, që e duhet me bo njerën mu një krenare. Për relaksojnë pak në shta finalin. A dojnë pak kafanit së dhe parës të tash? Shëngëllë. Apo flirtojnë, apo a kam flirtu dikush pej kolegve me ty? Nuk kam bashkë fani që kjo, amo... Jo, s'pak. Kemi t'ja putë vaj? Ja, nuk ka asë për vaj, ka situatat ndryshme që gjendëm si... Po flasë për trupën e teatrit, kom tarë sepse me ta rrimas shumë ti.
Për neve në teatr kombëtar, po supozojnë në secilin teatr, se vetë je punësume, e din, flitet e flitet e për flitet. Mi thonë dikujt, mere një kamerë, edhe dili jashtë bufes, kur ne i përfundojmë provat, se zakonisht kur i përfundojmë provat, hypim bufet, dikush pim alkohol, dikush pim lëngje, s'ka rëndësi. Edhe veç gjirana. Ata çuditën me njëve, sepse po thonë për neve flitë e gjithçka. Unë menoj që me na gjiru, kishin me lakmu pse nuk kanë i qësi shoqënie. Edhe më ndonë a gjithë mjasku kështë një flirtimi të na bile është shumë kështu më kogjësi e rohën mërë. Sepse na imi jashtë zakonisht familiarizum. Nuk po thonë që krejti kemi raportet super, se është e pa mundër me krejt me udasht. Sigurisht që dikur së më doron mu, unë se doroj dikon. Është në punë gjithë shka ndodhë. Po flirtime, veç flirtim. Unë spaku si shëngyllë, për këto 8 vite që jo me punësume në teatrin kombëtar, po edhe shumë vite para asaj, unë nuk kom përjetu flirtim. A nuk e kom japë mundësin, a kanë qenë ata qështë kujdes shumë, unë nuk e di pa e rëndësishmë është që nuk kom përjetu qështë të diqka. Mas pari kur s'kom ndru njetë që buri jem, ose frajeri jem, ose kush do qoftë me qenë aktor. Nuk kom pas qef. Aktor? Bodh në del vetja. Nuk kom dhynë edhe një asilë. Shëngin mus më ka qitë keqë. Me zhutin. Na i nga qmim. Na i nga qmim atë këto. Sot jemi të martum. Shëngin, na i nga qmim atë këto të ka bodi kërë. Nuk pas asë, dishka që me thonë, që kjo aktor kur kom qenë e rej. Sepse e kom ditë sak që vetëm aktor zë banë me qenë. Pse, unë zdi me ta spjegu. Gjdo profesioni tjetër është shumë okej. Po, më ka dohë që është mjaftushëm një aktore. Në shpe. Të ngacmim, në tash, na i ngacmim ka pas në shta aty këto. Ose kur jën dhe, ose kur jën dhe, kolegë, ose... Këj për... Thash, që dhe në qëtë fundit? Pak ma fillet i, pra u kur jën dhe, kolegë, të anajta në... Si jën dhe, veç kolegë, jën dhe edhe une, shumë shpesh, se më pëlqen alkoholi. Më bo ashtu dras, po në gjithë më kom qef me ditë ku jam tupi dhe sa jam tupi dhe që shumë të shkon shpe. Ato e kom senin ma të rëndësi shumë njetë. Edhe kom apliku gjithmonë, për shto kogja do bjata. Ti përmeni be 4-4 për një madhe. Që në kogjo për Merakli, dhe sa? Qa jo 4-4 për Merakli? Jo, kogjaj. Nuk ka asë sene. Nuk ka asë sene. Edhe nuk... Qa po di, mu personalisht nuk më ka ndodhë. Unë kom raportet jashtë zakonshme me krejtë. Po thomë, jo me krejtë duhesh, po nuk... Qa po di, unë e nështëta nuk e japë vibe-in që ashtu edhe... Se dibe, unë e kom raport, unë dalë me shokët e mi enka si tiri apo delë sonë të popim kafe, ose popim një birë, ose... Unë i shokë krejtë shumë shokë ata, edhe unë jam e bindun që të njëjtën formë më shojnë edhe ata mu. Spa ku sa e di unë. E ta shka s'di unë, se di. Sa din meshkojt Kosovar mu qasë, tonë të një thamën, të një gujë? Me nga të smu ose me ju gju që dhe nga unë në rëgjën në dobu. Apo dino, vla. Apo dino i mutër. Apo dino i mutër, ka zë nëse. Nuk din. Nuk din. Për mu jo. Tash, se cili njeri i ka metodat e vetë. A nështë të pëseni e veçan? Jo, be, jo, jo. Zdo me thonë që më bëndë veçant. Unë e kom formën të emë, bështa. Dhe unë menej që pikës pari femra duhet mu respektu. Pam varsisht qëllimet e tua si mashku. A është diçka që pëdo me qenë shumë kaluse? Apo është diçka që të komendona fatë gjata. Hitë s'ka rëndësi. Absolutisht s'ka rëndësi. Femra duhet më respektu e duhet me ditë mi u qasë. Praja me mujtë me thonë, po, nashta bashkë e kësha pini kafe. Mirë shëngërë... Unë menoj që nuk di me shku qiptarë mu qasë. Absolutisht s'po e përgjithsoj se... Bona shumë e keqë se nuk është qashto. Nuk për i përgjithsoj krejtë, natyresht. Po menoj që kena pak probleme me qasë. Unë i kom do regullë, apëshonë mu s'kom qef me më shkujt mas të nonëve. Seriozisht nuk kom qef. Nonë e 2 minuta asë banë me shkujt. Motrat e mija me më shkujt, unë e tutna. Tutna di shka për telefonit. E thëmë se, qau bo, o, ka dalbe vish qete që t'kanal, se o një film. S'kom qef me më shkujt, i kom do regullat mija në kokë. Qa po di jo, më qës i tipe. Qa qaj me të shkujt, dikosh mas të nonëve. Nonë e 2 minuta, që nonë e 2 minuta? Që të rëdhet? Qëra, një njeri që nuk kom njef mu mirë, unë e s'kom qef me më shkujt mas orës dhe. Absolutisht, unë si akthej mesajën. Do të thot që se ke e kolegë shumë të arë. Po, me pas shokë, mësë akomat problem. Po në që se dikush dënë me mu qasë, që apo di ndryshe, me më shkujt mu mas orës dhe të kur njetë nuk e qeli mesajën. Dhe me thonë, kuptaj një... Edhe e fshipi listës. Në 8 e 20. Se unë menoj që tush me pas shumë me njofë dikon për...
pas që ashtu natën, me pas guzime... Po mirë, cila ka qenë qasja ma e gabushme që ka pas dikush? O, shumë kase. Në një përshamot që këshim me specifiku? Specifiku. Gjinia mashkullore ka një herë din me qenë shumë vulgar. Sidomos kur je fëtyr publike. Sidomos për një njeri si unë që unë jam shumë e hapun, që shpesh edhe vetë. Në më thoni flasë senet pa... Ka momente kur i cenzuroj, mi po kur jemi tu e diskutu një tim, më e flasë pa mendu që shë mundet me qenë një reagim atje jashtë. Ose pa mendu sa mundet kjo mu me më kërsit pak ma vonë. Sepse si mendoj senet, ashtu në i thomë gjithmonë që ato që e menoj, kom qef me e thonë. E me shkujte në të na, din me qenë bajegi vulgarë. A mi afton? Kënë që si shumë vulgarë? Parës dhe femna duhet me u respektu shumë. Po dhe? Ta shpo thumë me shkujt janë shumë vulgarë. Po dhe? A pi bjenë si... E njëti sen pi bjenë. E pëse nuk jemi... As jemi të barabarta? Po kur kërkojmë barazi gjenoran? Jo, po ta shtim polen në aspektin e me shkujt a din mu qasë të femrat. Po mdo këtë si femnat po imbronë ma shumë. Ja, jetu ranë kundështime vetën, se ti mu ma herët më thep me shkujt qështë qasën. Nuk më pyte femrat qështë qasën. Me më pyte femrat qështë qasën, unë të aspegoj edhe për femrat. Po ti më pyte për me shkuj. Edhe unë të aspegova që qasja me shkujve, mu nuk më pëlqen. Kërkoj falje, tërhiqem nëse kam gabuar. Tërhiqem, dësfar. Qëse do në me pështru pëjtë janë tjetër, të polim edhe për ato. Dësfar tërhiqem sa... Sa sa futa shtikë, ma? Nuk i mbroj femrat, unë i mbroj qenje njerëzore. Po qashtu të tinglove, pra ndaj... Ama ti pyte mu qështë qasën ty, edhe unë të kalzova që forma qështë qasën mu, së më pëlqen. Ajo zdo, s'ka të bëj me feminizm, ka të bëj me natyrën tem, që unë jom një tip në ashta pak më ndryshë. I du qasjet më ndryshë. A të ka bërgj në një kolegë ose kolegë? Qarë aspekti? Bërgj material, financiar, po. Jo, sa e di, jo. Nuk je tip që e bërgj kështë? Jo, jam tip që e bërgj, tash pak ma... Asë për të bëna në kuna e kja, po gëtë pas ke haru. Jo, nuk jam tip përshamon me mlyp, edhe nëse i komune, jap. Po më ka ndodh njetë mës me më këthy, e unë ato fort me njerë si fitoj. Edhe në vjen mërzi, kusht të ka këti bëgjin, që ngell tja lypi më sash direk. Një shok. Shok e, që ti barët. Ja, ta shumë më këthy si jam marë, mo. A po? E ka nuk vlerën, a ja, a ta më punë. E ka nuk vlerën ato, mo nuk ka asë rëndësi, a ja. E tja ke marë bëgj në e? Po sigur është që ma largë se që të kaldo. Par dje. Jo, dy jave. A para dy jave. Ama i kom këthy na fatë për një jave. Bravo. Si shto a ke po? Pas ke shi bërgjushe, që as ke shi bërgjushe, që tip që marë bërgjë. Une një euro me pas bërgjë, shumë. A ke po në ere hynë market të mahalës edhe s'ki ti ma tëtë. Hajtë kështë i kësë më bjenë. Nuk mujme ta përshkru mu më del gjumi 2 orë ma herët, të nesëmën. Jëmë gjeni me prit para marketit, dërsa të hapaj. Për me a këthy që atë një euro, se e kom shumë problem borgjën e kom pikdat. Dhe me thonë, nuk mëj me flajt rahat kur kom borgjë. Në qëfar do aspekti, jo veç financiar, po dhe borgjë moral me pas në daj dikujt. Borgjë është një sen që maronon kryt, kështu bëj, shumë e mënej... Shumë të rëndon. I ke që ati rëndimit, se nuk e du borgjën. Prej 25 dhejmi 30, unë jem shumë rëndume. Unë e prej 5 metit. Në më tonë, njëtë asë në kredi s'kom hi kur, qaq e di se e di vetën që me bo me hy kredi, kur të më vynë dishka shpet pari, apesojnë, unë e nuk mu i me fletë. Edhe për që ta, shumë sene njëtë mu kanë shty dheri sa i kom bo punët, por nuk kom hy kredi se e di vetën që nuk flej. Simpatia ma e madhe njëtë? Në? Simpatia ma e madhe njëtë. Edita. Metallica. Edita. Jemi të folë për muzikë. Guns N' Roses. O, në përsa simpatia ku më kalu me të kalëzu për shkollë fillore, shkollë të mesme, si gjdo femër e re. Periuda ma e mire simpatia, cila o kom për ty kështë? Se kreti kemi ka një batu, po dhe si e re po fulli. Ose ndështë ta ka dhe diqka nëj simpati tash, po... Që dhe të më këshyrim tash. Shkollë të mesme, nështë ta. Ka qenë periuda... Ka qenë periuda ashtu para luftës, kur veç Kurizi ka pas lokale. Kurizi? Veç në Kuriz. Atë kujtët emri simpatist parë. Qëri aftyrë mre? Po më nona me kujtës. Aktore, bre, aktore. Edhe qëre, po duna më boje sinqert me ty edhe me më kujtus të atë regojnë, se s'ka kuptim. Qa më di, a i mundet më kuon të këqyra atje...
Thot që kjo. Ti e ke pas simpatiku e dena që e ke pas. Pret, nuk po më kujtohet ashtë dhe emri, se di. S'po më kujtohet, po ka qenë një prej tipave që ka nejtë në qatë pjesën e kurizit. Kom, ti thesha me dalë për natë. Vesh me pa. Po s'këshim pare na mullë gjdo natë në lokal. Sepse atë u konë shumë problem me pas me pini pije, se levo ma shumë. Vesh me bo kruga. Kruga, po po, kështu shetitore. Matër 5 shoqe bashkë edhe se cila e di ke ku e ka simpatinë e vetë. Tësha, oke, apo shkojmë njerë të jemi, atë i jutja. Me rëndë. Edhe gjithmonë nuk kuna e furja njëtë me një kafe që kështë jetu e lypë dikon. Aha, edhe këne s'ki pas pare. E ke këqyri njerë e ke pomë, sëshme në e qikë, s'ka ka pu. Edhe në krejt me idin që ata haber s'kanë që ju e njarë për qëtë punë. A krejt e deshen. Masi veqemi të pare. Pa të e momente shumë bukra që apet i kësha këthy njëtë. Se jonë momente shumë të lezeqme. Masi veqemi të pare, se na interesan neve me dit atin. Sa e kom rogën e? Ju e se rogën e dim sa e ki, po... Po e dim, na, teatre, sa e kem rogat. E cila është pagesa ma e madhe që i ki marrë për ndër një projekt? Për reklama, zakonisht, është pagesa ma e madhe. Kur t'luj reklama? Reklama është? Pa i po, se t'ash me tonë teatre, i mandojnë së në thëmë, se t'i edhe në vetë. Filma, gjithë dishka shkojnë t'u anku, se qyre se jena t'u e pru një kamerman prej Francës, a i kushton shumë, e teknikën e tonistin e kemi prej Gjermanis, o shumë i shtrejt, edhe në fund, që ka së ne kam nejtë për t'yre e kërësorë? Edhe në thonë që t'monë, po pëse përshkoni mi marë jashtë, kër i kemi mrena, pra? Më smerë jashtë, se kemi njështë mirë mrena. Po paguna një qështë duhet, njëherë njëtë, mështë një film që punohet, halasë më ka ndodhë, e i kom përmi 20 e fju filma, që dikush më ka thirë në takim për një film, më ka thonë, po më janë keqë fillimisht po t'kallëzoj, me buzjet jena shumë keqë. Do me thonë, kjo është referat. Edhe unë e di për nash. Jena po, jena mësu. Sa që si t'je shosu, apo për buzjetë, apo përse e ki marrë një kamerman atje. E di, do me thonë. Kjo që i reklama është një, edhe tash edhe reklamat nuk pagu, në që shumë pagu për para, po ma heret, po reklama ka qenë që ajo që ka qenë ndoshtë një prej pagesave ma... Ma të dini teqme. Po, ma dini teqme, se jo me të boshpi, natërresht. Po, dini teqme. Sekretet, kujtja të regon? E kom Vjosa në shoqen të hemë. Vjosa Hasani Shkodra, është shoqen e shpirtit. Ato njifemi për klasës parë shkollës pilore. Kime qenë bashkë në klasë në shkollë pilore, ma ndej të mesmën ajo gjepë dhe dojnë në Sami Frasher. Po kur njetë nuk në ka humë shosë një. E këni rujtë shoqërinë me fanatizëm? Një ditë po, një ditë jo, unë ajo shifëm e shumë shpesh ndodhë që gjdo ditë. Ajo e dinë si cilin sen që egziston në më barkën të emë. Shumë një me pasë një njërë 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 Vjosa e den, po, është një prej njerëzve që kur të takoj, ashtu këtë mishon trupi se e di që kom kujna mi folë. Vjosa. Erdi Vjosa. Që që ashtu e kom Vjosa. Cilën figurë publike nuk shë dasht me pon ekran? Se dhja kisha munal të një... Që ka përta? Për shumë ka. Ka me politikën problem, sa da të e fëtyra publike. E urej politikën, shumë e urej politikën, do më thonë politikë qyri veç kur... Ani e kemi një pikësor me politikë. Politikë qyri... Por zotën, cilë është politikën që s'kishe mujtë, që s'mun është me panë televizor? Jo, besë, mujë është të më ju referu njëriot, sepse unë e kom një parim që nuk mujë asë njëherë me folë personalisht për dikend. Unë mujë me thonë që nuk e du si politikan, mirë po... Personalisht, kur mirën me fizikusin, e dikujt unë e kom problem shumë në marë. Që që se di, konë s'kisha pas qef me pa, unë vishë e di që shumë kisha pas qef me jetur në një vend ku s'ka politikë. A ka në një vend? Jo. Fatë këtë si. Fatë marë dhe na. Politika është një sen që nësë në duroj heq. Politikën e këqyri veç kur më shtetë na përmuri, sepse me ndoj që s'kretjën të njejtë për mu. Shumë pak dalojnë njeni për tjetërit, a ata për para, a tasha, këta që kanë marrën tutje, sepse kush do që ullit në atë karikën e famshme të ngrokht. Fillimisht e shikon vetën, mandej popullin e vetë që duhet me qenë e kundër ta. Kështu që me politikë si kom punë të mirë, kërkenë se duhet përpër. A delën zgjedhja, votan? Votoj. Votoj sepse s'kom qef votaja me u keqë përdorë. Po edhe atë votim kur e boj me shumë sikletë. Se me qef nuk e kisha bo, sepse për mujën po thuaj se të gjithë të njejtë. Dikush ma i mirë, dikush ma i keqë, po që aty dikonjën krejtë. Sepse prej asë njenit palë nuk pamë hala kur gjohë dritë. Hala vazhdojmë me jetu në mjegot.
që soa e soa vite mas luftës. Ala, kur kush nuk erdhë me shkop magjik? Nuk po lypim shkop magjik. Po lypim senet elementare me i pas, që është rryma dhe uji. Që mi tregu ti dikujt, jashtë që hala, sot e kësa dit e ki probleme uj. Në këtë shekull e me rrym, është tërp. Për shëta për mu e në kretë njëjtë. E, qëka ka dojme politikë, s'kësha pas që e mi pa në televizorë? Ishim në emisionën e te në radio dhe ti ke qenë në Franca, nuk e di ku, dikon, pa të gjiru diçka dhe një një avë, dy avë, e shtytë me emisionin edhe u ktheve ti, fjala parë që ma pa të thonë, ma pa të bo. A nalet këto hala rryma, apo të kujtohet? Parmero sa e pa dajnë. Që shto më po? Shko pronë që dhësë nalet kërgjë, a qusha juve në tatër që nalet rryma? Bravo, rime! Wow, këni pru uj! Wow! Qush këmiri pru dhe me hongër, s'kom nevoj me dalë mi bleve ata? Ua! Besfarta, e ki gati të soli me politikë? Po... Halo? Me politikë, jo, e ki bina ejnë, vish për ty. Ani politikë. Jo, une po mendoj që e ladhëm shëngyllën shumë edhe... Un... Po shkojna manifest ku ka politikan. Po e falenderojmë, sinqeresht, për zemërsesht, falenderit për këto minuta që i... që i ndave me qenë me neve, se ti keme shku edhe në butik, a ki alo qenë butik. Kurja? Oshtë të ujep, do më thonë, dhe qenë të ujep. Natës oshtë kjo, butikun e mbyllin tek. Falenderojmë shumë për këto minuta që i ndo. Falenderit e pjullet e knacim. Falenderit. Falenderit, na shkojmë me një blok marketingot për mori këty me pjesën e dy të pak pa thënë natën e mirë, që kesh me buar janë qani.